ju mirë bëhet tjerë dhe rofshi tjerët, kujtojnë një herë për këtë lagje këti, që në ka le pas dore fare. Pas dore, këtu vetëm për votime vinë këtu. Ja, shikojë ti, që e gjenë jemi në këtu. Uj, vje fatura të i kam të shpia unë, fatura të i kam të shpia të bre, ujt, nuk ka. Ska pikuj, dhe dhe shikoj, një po hapi një qezë, më njëti pikuj, atër dhe dhe shu, uj, një. Plera, ko shplera, ja, shikoj, ja, këtë shaj të qashen ka aty. Këtë e këtëri, e shu e qashen ka. Ka plera, ka shërë, ne ko shplera, nuk ka fond, dhe vjeta të kominales, nuk ka fond. Nuk ka, nuk kemi lek, s'kemi lek, s'kemi lek, e vodhë të tërë të vënda. As plera nuk e hegjim plera të tu. Ja, shkoj, ja, i shkoj. Nuk ka për të bërë komenda fare kjo, të fare. Kanalizime. Ja, kanalizime, kanalizime, jo, jo. Ja, shkoj që kam beru. Vedë për tiku e kjo vend këtu, vedëm e kam vend shpi shqili e utiki, vedëm ama nuk rrje tue. Pa uj, pa, pa gjeh, kanalizim, pa plera, që ja kam vend shpi shqili, shkoj. Këtë e këtë e këtë. E që ka me në shpishit e unë vetëm për të tikur. Ju keni një pushtet vendarë. Që ku pushtet me nuk du s'ka se kërë plakë, s'ki ku angojsh, faj, ku të vesh, të pëftjas të gjua, na falë, na e një radhe, ne, na falë, se s'ka mbe për e asë rrugë, ja si shini vetë, asë plera nuk ka, tu s'ka kiko shpite, plera, ma mbjet dhe shpis mua, ja, unë kam së fëmis mua, vura, didrova, vura shpishit e, do është që i gjithu vetëm të shpëtoj nga plerat. Shpëtoj, uj s'ka, plerat që arrujtë, si vend e popullë, vend e popullë, i si indi jemi tëre. Të zgjedhurit vendor e justifikojnë pozicion e tyre në lidhje me administrimin e taksave, pasi u jeni taksa pagus? Fare, nga e me shikuar, unë i paguaj, për gjelbrinjim paguaj unë. Për ndryqim paguaj. Kam i kap të rëndo i ato të kartore aty, ta marrë dhe shpje, edhe shoshti, i ka paguaj, për si paguaj unë. Ku ke ndryqim të di? Kje për plera këtu, mi me lek të plera muaj. Bashkia nuk ofron shërbime për qytetarë? Për ja, qa, ja, ku ka këtu? Këtja bashkia, bo të kishe bashkia, për të kemi bashkine, të kemi kryeta bashkia, nuk e këtu, s'ka. S'ka ko shplera, nuk ka, ja, ke shendi me i ko shplera, ja t'jo mandane ka bëj njeri dime. Po rrugën, ku që ka rrugën? Rrugën e rrugën e gazi, e pirua, se ka biznesi këtej, rrugën e i te me skepe, a pardia rrugën e me skepe, rrugën, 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 e zi e plure, e bëja plu i shpi, dëdëroja mund të shetë shpi tani, se të ike, se nuk rrje tu. Do ike vend tjetë, kjo atë do ike vend tjetë, pa shpi të rri vend tjetë, tu mos të rri, këtu e vend e popullë. Nuk e jetu ato ulej, fare, këtu nuk do është vendin me më njësë më dhe shluka. Se keni unë bërë shpresën? Nga kjo që vërje, nga këta, mira dhe o dje, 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 dhe që pas jasë legjua, nuk në lebë pëdeja, sabin do të fondi se s'na lebë pëdeja, s'ke i fondi. Sot, që për pëdeja, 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 gjenë pëdeja, pas jasë legjua s'ka në herë të. Mori vota këtu e rrisa, si buku që i ta me edhe me qaqin, na fajë se s'ke i mbej Ja, uj s'ka këtu. Vjen bje faturën, që du me bje faturën s'ka mune? Unë s'ka mune, që bje faturën ti, pa pikturbi? Unë s'ka më uj. Sa orë ditë vjen uj? Këtu s'vje fare uj, dhe. Fare, hajde, komo, di dhvi, në shto kata. Po erë një pati, uj, tu s'vje fare, nuk është se me vime me orë. E di një vjen një orë, dhe një orë, dhe e shumë. Po këtu s'ka fare uj, dhe. Nuk vjen fare asilë pikë uj.